Sot është një video shumë speciale. Një kompanie quajtur Whitechart mi ka dërgu mu disa produkte ndryshme gaming. Edhe unë kam ja bërë surprizë këto produkte shokuve të mi. Pra ka më konë shumë bukur dhe mos harroni të bëni like dhe subscribe për më shumë video. Faleminderit dhe vazhdojmë. Edhe që poqin qëto në produkte që kena mi bo surprizë që kena mi ajo pra shokve të mi. Qëto ka mojt një pakë për vete, është një stabilizator nga Whitechart për telefon. Kjo është një tastier mekanike që kena mi antenu gjinit. Dhe joystick pra Line Gaming Headset që të mëzgavoj dardi ka përmen që i kanë mikrofonin shumë të mirë. E ja kena marrë e njësit se atina e vy një mikrofon shumë se nga të ranon të ndi të mjëve. E kena një mouse, pra Galahad Gaming Mouse me 6 butone, pra i bardhë. Këto kena me avo surprizë i bushit. Në përfundin e kena një kamerë, pra Cyclops USB Camera, pra është 10-10 që kena mja dhuruar jukës. Pra, këtë u edhe është karika e madhe që të tërë, që karika me halonu dina kryta që ka përshë, që ka përshë të tekë kome përdojë, kështu që të përmë vojë shumë bërë. Okej, erë gjinë, pra gjenë. Edhe është drimi, kërët se drimi. Edhe gjinin që përmena ka është që kjo e jote, apo? Shqo që vishë ta këtina kamerë. Pra gjinë, vazhdoj e me unboxin të këtoj tastiere. Hajde të biljar, hajde të biljar. Okej, menjer. Hajde, shpi, pavonu shumë. Test sound. Sound test. Oh my god, oh my god. Ku ka për një anis me kojt, ok. Shumë e furtu. Në këri për t'ju, a usove? Proce. A jë shumë i këzdo? Shumë i këzdo, ja. Hajde më bërë. Ok, qëka dush me thonë? Fem deri. Thank you, Whitechart. Tash do t'me vazhdu me këtë produktet e tjera, me shtina për qonta, edhe me shkutet e tjera. Ok. Jo. U metëm. Se e vëmë që, mëse më më mëzër, më mëzër se përnë shërë një fina i ka. O, unë reqë. Ti njështë. Shërë të përpo. Pështum, pështum pa dek, pështum pa dek. Po ka dalë se në ollët kjo dhe, ta është ta dalë. Tu të vëra po është e kjo. Vam! Se prike, kërë shumë. Më shumë e kjo. Ma shvejt, u djemë. O, që dhe kush ka ardhë? Tyra pisetë. Hajde ljarë. Hajde për shkoj në ardhë. Te, kë. Të kush? Farë zëtë. Jo, bële, e fëtë. Jafë një surprizë. Ko bre, se ko ditin një këtë me atë Luka, e ko ditin. Mure po. Kjo është për Lukën, Lukë që a kime thonë për Whitechart-ën. Super material, bleni një kërë. Okej, okej, okej. Kamera, 10-10, HP, HD. E pa parë, falenderuj Whitechart-ën për mund t'in që m'ka dhe. Ta është ka me bu video. Zdo dit, eh? Jo. Ha, koka, koka e bukur. Super kualitet, super kjo. Ama, si kjo s'ka. Sot e mora këtë mouse pej Lehartit edhe shumë në ekstrem mouse i mirë. Këtë mouse duni me pas krejt, është edhe i lirë edhe e ka kualitetin e mirë. Gjen, kujna të shku? Marë bukën. Bukën, i kena përësit për fago. Edhe i na të shku me Marë. E po së pëdina ku, se se deshën ata rrugën e Mateos. Edhe Lukës, e ta është kena hupë. Se që i na të lupë kërën e bufatës. Okej, nëse nuk e vikëthej me t'lutë, abone e subscribe. Ushime në kena Marë. Edhe gjeni një kese.
Kena hup po e kena gjetë venin. Kena hup po e gjetë në venin. Kena hup po e gjetë në venin. Edhe vazhdojnë. A e tupja i stite? Apo, a që jo jo? Po, kjo është e matrica. Kjo, po. E, dren, a mërë është me në shpjegu pëse e tupi që më shtë me hamburger? Makono. Matricat. Okej, okay, pro, që kjo është ceni vetëm që e ku morë unë e peksoj sponsorizimit të bukur, kështë që gjelë qele. O, oh, sa bukur. Pasat me tonë kodin e vetë që shtash me micro USB e dhe për USB. Për juve që nuk e dini, do me thonë që tu vendosë të telefoni. Qishto? Edhe kjo do me thonë nuk e tim sa kësirë që shpunam, po ta është duhet me këshur një manual dhe me pa se që shpunam. Qa duhet me thonë gjenë? Fem diri. E nërmaj. Ok, bro, që është ashtë telefoni i drenit, që drenit du të vetë? Edhe... Bro, që është stabilizatori i White Shark, këtë është me telefon drenit, që është? Edhe, bro, me qitë të poshtë, është telefoni, ose të najtë, ose të poshtë, tonë kohën i stabilizatuar. Bro, shumë sen i forë, që është e prishëm duke. Jo, shumë sen i forë. Gjë, e bret, që ka duke me thonë gjënë? Çeviri ve Altyazı M.K.